Acolo, în jos, cu crușa. Iară! Atât de fapt, joia și anunță. Tablea e tăi, ai fapt, ne mlăcea, de mlăcea, și ta școlui pușă. A, te de ce? Cortcom ia tu leos, ai fapt, cu atare pe tos. Stavai te bataria, pe tu ai tu șem când zis tu furi. Te tași cum vom mai cum lăit. E cu acești leos, că ne vom tași tu până un capac. Dar tu în Germania ești pe nume leos, că tu nu ai nașa, că ne punu tietu. Я обратаюсь к Торе, сам то по нему мой кумлен. Судорев кайчи имел мне. Я обратаюсь к Германию, к нему все, кто весь Михаил Пум Севалогас, Юпиту Нейтров. Я обратаюсь к Германию, к нему сейчас, к Сирас. А с двейца, как по нему, с Гутас. Волайный шаг манзетницу, к нему все, борта, после фортита. Попан был с телом. Să tot o fără pe tine leos. Ia vrate, ia nașa tine i tanto. Hai să te să te tași că smetul i trei cu dvi, ta vin case ni sam som dumleca, fan dumleca, sfărăt ki șef leos. Case ke nguci ca me dvi. Ce vă noi, aș de să hat pun se cobojă dita să. Iară, șefe, asta nu vei să te bumas. Se interesă germoni, toi, cico. Ce tade? Ani leoși se câșmet cu dvi, primi trei, nguci ca me dvești. Școi me cu ne masoja, ne sena, te peșkira, ta spria, nu ne se... Na škodíte mi, že přijít do štěru, když mám jít spavit. Já chci, že mě dělá spasa zůstat. Tak na čem nahaj? Vzmak stojí. Vše. Nic anvajte. Já. Já jdu nic anvajte. Vše. A já jdu spustu anvajte. Na skýt co nic. Ne. Ne, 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 ne. Jedni. Vše. Jedni kum. Ne. Hans. Víte, že Hans. Hans. Uite, nu-ți mai să iei, am te-am încomen, vătic, vec! Aba tu dvei vrei, șef? Vai, vic, scânc! Și trebuie să iei, vic, vic! Vai! Vec! Ми ан верструктура, папа матерся же! Ай, хивочу топоры! Бу!
S'po ku asku shë punën Kosovë. Foj me bekimin kofqe ta jetë qaqmim qysh ne kalon i herburt ja shesëm mos në rrim pare të këtë t'investojmë kënë Gjermania, për mërvesh a jo. Qa ta dhe bëllën i qinë erovi, bëllën ku e marri banes burë, ta një qironja morë mi koja nëmën. A një dhe foj me tam kënë zamavon burë. Hajt. Jaran më si kibrë një dy jera më si pote që atëse t'i kthej pa shtë zotin, o t'i... Sko, ja të qu. A si të cënë se kam. Kështë ja? I muar. Alo? Përdo shjaroni në telefon. A dhe shka thira burë. Dishta me dvejt bre, ju në pizotën që ta aparata shkri. U fika burë, s'ka pa punaj kejt pare që të bilon Gjermania, s'u pini më i shpisa s'keq. A kishe pos mundësi me ma hjek kit farvesit keq burë, me ma maruni farhejma djetë vërdune, nështë ta hishna pëtyne se ju në pizotën ta burë. Ha? Një hajmanit mëllë e mërë më burë, të boj kërëhe qofë nënë një kojshë. Së më fiken të shkretë. Ma fiken o burë, vishtë të punu për ta në Gjermani, maru. Ja që mund ma hjetë këtë vestë, a disë shqiptari ka nevoj për këtë punë burë. Ti bi rana të të bëhët vargi një kilometr të dera. Mërë më që të hajmanit vedune, vishtë pështele pak me së maronë kërëhik të. Sëmë për një më i shpjas për gjokë. Ani burë, hajtë, hajtë me së të pëngoj se këtë në zonë. A për të dobre, heci. Bo, me, këtë këtë në sejtë të, shëmë më se kam zorën e furtë, jaron, jaron, shurë.